Shiko, unë mendoj që kur vjen puna për të kujdesur për veten, për të respektuar veten, për të respektuar dhe të tjerët, unë nuk mendoj që duhet kemi kufizime të asaj çka dikur na është thënë që është për vajza, apo sot na thuhet që është për djem dhe Pra anasjelltës. nuk ka Edhe ndarë taka gjinore. dikur, po nuk ka edhe taka dikur ja shpiku për lygjin e 14, tani sot i gëzoni ju meshkujt duke veshin më. Do të thënë, të mos hyjmë këtyre debateve se futemi në nivele ignorancë që unë s'dua të bëj pjesë. Nëse keni ndërmend pastaj ti kufizon, ti i kanalizon kështu, un po e them ju rupafshi, po nuk besoj që edhe ju do të Jo, keni ti një qasje kaq përjashtuese. na thuaj se sa e zakonshme është bërë Po. sot. Këtë po pyesim, dhe sidomos për një me Shumë personat e e ekranit, zakonshme. besoj që doza e kërkesës për të qenë të pashëm është më e lartë apo jo? Është edhe për shkak të punës Atëherë, ndonjëherë, ndoshta ajo dëshirë vetjarake dhe edhe fillestare. për nisur nga vetja, unë nuk e kam parë fare si një nevojë pune, në kuptimin që nuk kam patur një problem të dukshëm për cilin kam patur nevojë që të përmirësohem, por sigurisht që mosha bën të vetën. Unë jam 43, gati për 44 vjeç, dhe kam filluar padyshim që të shoh, pavarësisht kujdesit që tregoj rregullisht, të shoh në portretin tim tek tuk ato shenjat e gravitetit për kaq vite. Kësisoj, për të respektuar veten dhe për të plakur bukur se thuaç, megjithëse jam akoma herët për të menduar për plakje, un kam bër botoks, dhe këtë gjë e kam thënë publikisht, dhe nuk e kam thënë publikisht për të mburrur, se nuk është një mburrje ta thuash, por për të emancipuar një pjesë të shoqërisë, sidomos atë të meshkujve, megjithëse ka shumë meshkuj që bëjnë botoks të paktën, po dhe fillera, si të ekranit, si jo të ekranit, pak të në klinikën që unë shkoj, që është një nga klinikat më të njohura në Tiranë, më të suksesshme dhe më të mëdha, aty ka shumë meshkuj që presin në radhë për të Besoj konsultuar që apo për të bërë ndërhyrje, për të bërë shkak. problemi nuk është në rastet kur është diçka për të rregulluar një defekt apo diçka për të dukur më Jo. këndshëm estetikisht. Po flasim për shndërrime, po flasim për humbjen e originalitetit. Pra, ti merr një Ky model është dhe më thua problem, më bëj si kjo. Ky është prastaj për mendimin tim të paktën, më sa shoh, sidomos edhe në ekran, ky është një problem tipik femror në Shqipëri, por dhe në botë, sepse kanë tendencën që të egzagjerojnë. Gjithmonë njeriu duhet kuptoj kufit, duhet kuptoj limitet. Pra, për sa kemi nevojë që të fjala bie, një hund mund të jetë dëmtuar, mund të ketë një kanal të dëmtuar dhe ka nevojë pra që të Për çështje shëndetësore, kurohet, duhet të po themi, respektuar për çështje masha, do shëndetësore. më thënë mos kalosh Eksakt. në exagerim. Dhe në këtë rast ti mund të bësh dhe një përmirësim estetik, meqense po i hyn operacionit. Por ama duke mbetur ti, unë për shembull fillera nuk Pa. kam bër, kam nevojë, ma kanë sugjeruar dhe ne i kemi dhe me klerik, pra i kemi falas, nuk u kushtojnë asgjë që ti bëj, por nuk kam dashur sepse nuk dua të tjetërsohem. Unë dua thjesht të ndal pak kohën, më aq sa mund të ndalet, megjithëse pleqëria do vi, rrudha aty do mbetet, rrudha do vi prap. Por ideja është që Për të ndjerë të mirë, disa apo mas jo? butër sa më ungul, për të ndjerë mirë, Për të ndjerë sigurisht. mirë, Po doktor. është Përveç respekt kësaj, tani.